Kontrollet e policisë së shtetit nga toka dhe ajri me qëllim parandalimin, konstatimin dhe goditjen e rastit të kultivimit të bimve narkotike në terrene të hapura, të zonave të thella malore apo në ambiente të mbyllura që mund të përshtaten për këtë veprimtari kriminale, kanë sjell goditjen e dy rasteve në Pug dhe Malci të Madhe. Në fshatin Selc të Malcisë së Madhe, shërbimet e komisariatit të policisë në këtë rreth gjetën të kultivuara në tokë 38 bimë të dyshuara narkotike. Në afërsi të vendit ku gjetën bimët, policia zbulon një ambient përshtatur për tharje e kanabisit. Nga kontrollet në këtë ambient u gjetën qindra dek bime të dyshuara kanabisativa, të cilat ndodheshin në proces tharje, si dhe rreth 2.6 kg lëndë dyshuar narkotike kanabisativa në formë boçeje. Bimet u asgjësuan përmes djegje, ndërsa lënda narkotike u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë gjatë kontrollit në fshatin Dom të Pukës, në afërsitë banesës së shtetasit AL, shërbimet e komisariatit të policisë gjetën 24 bimë të dyshuara kanabis të kultivuara në vazo, si dhe 201 gram po kanabis në proces tharje. Në përfundim të këtyre veprimeve, u arrestuan 24 vjeçari, ndërsa bimët narkotike u asgjësuan me anë të djegjes. Materialet procedurale për këto dy raste i kanë kaluar prokurorisë së Shkodrës për veprime të mëtejshme.